Qëllimi ynë ishte që propozimi franco-gjerman për normalizim përmes një marrëveshje ligjërisht obligueshme ndërkombëtare të bëhet çështja e bisedimeve në Bruksel drejt arritjes një dakordimi i cili shtetit ton që është normal e demokratik ja bashkangjet edhe një raport normal e evropian me Serbin, me fqinjën ton verior. Ishte e qartë nga vetë deklarata e zëvendës president Komisionit Evropian dhe përfaqësuesit të lartë për siguri dhe politik të jashtme Borrell, që një gjë e tillë nuk ishte përfshirë në diskutimet e ditës së hënë. Tash ajo figuron saksisht dhe me një status të qartë në paragrafin e parë. Nuk ka qenë në ditën e hënë në tekstin i cili më është ofruar mua në fund. Besoj që kjo është një arritje e madhe, sepse për herë të parë procesi i dialogut hynë në një fazë të negocimit mbi kornizën e përgjithshme, që do të jetë ligjërisht të obligueshme e që do të zgjidhë problemet fundamentale nga prizmi i së drejtës ndërkombëtare.